Ndërkohë që dhe pak ditë i ndajnë të krishterët nga dita e krishtlindjes, kisha e shenjtë të shkujdesur në mënyrë të veçantë që në këtë periudhë kreshme të para përgatitjeve t'i jap informacione e mesazhe të veçanta, si dhe shumë këshilla të hyra e të dobishme për jetën shpirtërore dhe shoqërore. Kjo e dieli kushtohet një mrekullie e cila i ndodhi një gruaje që kishte 18 vite e kërusur. Gjatë atyre viteve ajo përballej me vështirësi, mundim dhe dhimbjen që krijon tek njeriu që nga mundimet dhe dobësitë e trupit. Perëndia i ofron njeriu atë që bota nuk mund t'i ofroj. Ai i ofroi gruas çlirimin nga çdo dhimbje e mundim. Nëpërmjet kësaj mrekullie, Jezu Krisht tregoi edhe një herë dashurinë që Perëndia ka për njerëzit, e cila bëhet e prekshme tek njeriu kur ai shpalos besimin e tij. Kështu kjo e diel për besimtarët ortodoks, përçon mesazhin se Perëndia e do njeriu dhe dëshiron shpëtimin e tij. Shenjtëria është një kuror e cila fitohet me lutje, dashuri, lëmosh dhe vërtetësi. Me këto virtyte, të gjithë të krishterët ftohen të presin krishtlindjet.